shpresën ndëruar, jemi këtu në emisionin më të ri Alarmi Ditorisë, emisioni i përgatitur nga grupi Rinor Zgjohu në bashkëpunim me televizionin Festa. Në këtë emision juve do t'ju mundësohet që të dëgjoni shkrimtarë të ndryshëm, artistë të ndryshëm ku do të flisen për libra dhe pjesë letrare të ndryshme artistike, ku pjesën tuaj shpirtërore do ta përmbushni vetëm në emisionin tonë. Atëherë, pa humbur shumë kohë, do t'ju jap një kronikës për të na krijuar një ide se çfarë jemi ne si grup Rinor Zgjohu. Ndjekje. Mbi grupin Zgjohu, qëllimin dhe aktivitetet. Besoj që ju pëlqeu dhe e pas kronikën tonë dhe aktivitetet deri më tani në një vjeçare që kemi përfunduar dhe prezantuar bashkëqarrisht me aktivistët tanë, besoj që ju ka pëlqyer. Këtu kemi në emisionin tonë të ftuar profesoreshën Ferdezë Sulejmani, profesoreshë gjuhës dhe letërsisë shqipes, njëkohësisht edhe aktiviste shumë aktiviteteve organizatave jo qeveritare kështu më radhë. Je kemi ftuar për të diskutuar rreth letërsisë dhe librit. Ju faleminderit dhe mirë se ju përgjigjet ftesës sonë. Unë ju faleminderoj për ftesën, një herë ju përgëzoj për emisionin tuaj, ju përgëzoj për aktivitetet e juaja të deritanishme, sepse unë me vëmendje i kam përcjellur.
Unë gëzojmë shumë kur shoh të rritë që janë aktivë, që kanë rezultate, në fakt i japin rezultate, dhe jam munduar që së do pak edhe në përmjet të ti emisioni tuaj, të japë kontributin tim dhe të japë kraj time për një emision, një aktivitet të tiju që ju, si të rritë e një organizuar. Unë gjithmonë kam për kraur të rritë, dhe do jem e gashme të dojerë që të ndaj pak nga koha i me që ti përkaj dhe më të një. Unë gjithashtu i dishe e shumë të kësesë në aktivitetet e juaja më të tjeshme. Shumë falinderit për këtë fjallë mira djetë në me i dha. Po, ju i meritoni, definitivisht. Falinderit. Atëherë do ju kishim i pak tembës. Do të do të jetë, nuk do të jetë shumë formale si në shkollë, mirë po do të diskutojmë rreth letërsisë. Na jepni një ide dhe të krijojmë një ide rreth letërsisë. Na flisni pak për letërsinë. E po kështu erën, unë në fillim, kur kam filluar të studioj, në fakt ndoshta nuk e kam njohur atë shumë letërsinë dhe ndoshta nuk e kam dashur atë shumë. Po, kur fillova studimet, në fakt, në fillim studiova gjuhë dhe letërsi Shqipe dhe Maqedone, më pas taj me korespondencë kam kry fakultetin e gjuhë dhe letërsi Shqipe, dhe më thanë fakultetin 4 vjeqar dhe normalisht tani ka 15 vite pun të regullë pëthuajse që punoj në shkollën e mesme në Ace Bugjoni në Kumano, si profesoreshe gjuhë dhe letërsi Shqipe, por para prakisht kam punuar me aktivitetet e lira në qendrën kulturore të fëmijëve. Fatkesisht ajo qendër tani nuk punon, por ka ndalë aktivitete tjera që të rrit po i realizojnë. Letërsia për mua gjithmonë ka qenë e rëndësishme dhe mbetet jetë e rëndësishme. Bile, unë e shpeshere them edhe para nxënësve të mi se letërsinë kam pjesën më të dashur të gjuhës Shqipe, gjuhës dhe letërsisë Shqipe. Prandaj kur gjatë mësimit shpjegoj për shkrimtarët, kur bëjmë analizën e veprave, unë këtë punë e bëj vërtet me kënaqësi dhe për mua letërsia është pjesë e jetës sime, librat gjithashtu janë pjesë e jetës sime, janë pjesë e pandashme të jetës. Ndoshta pse në fillim kur kam filluar vetë si studente, pastaj prapë vazhdova studimet me korespondencë dhe pothuajse në tavolinën e punës në shtëpinë time asnjëherë nuk janë hequr librat. Se njëherë unë isha studente, pastaj gjatë punës, gjatë ulëmtimit non-stop kam lexuar, kam pas librat në përduar, po pastaj filluan edhe fëmijët e mi shkollimin, studimet dhe pra vazhduan librat të jenë në tavolinën time dhe ndonjëherë pothuajse si çdo nana kur i shihsh ashtu të shkaravitura në për shtëpi thoja, "Oh, këto libra mlodhen." Po nga njerë thoja dhe shpesher thamë shumë a mirë të mlodhin librat se diçka tjetër. Dhe shëqërimi me librin ka vazhduar dhe dë vazhdoj me ndoj dhe në fund jetësime sepse kjo është pjesë e punës time dhe jetësime. Dhe libri, letërsia janë ajo pjesa më e rëndësishme e njerët sepse ne me libër faktikisht njojmë vetë vetën, njojmë shëqërinë, rrethin ku jetojmë, po edhe njojmë edhe botën. Prandaj libri është gjithmonë shoku më i ngushtë. Edhe duhet të jetë shoku më i ngushtë i njerëzit. Shumë faleminderit. Prej kur fillon të daton letërsia e shkruar? Pasi që po hyjmë ngadalë dhe shumë ina ilustruat pjesën e letërsisë se sa është e rëndësishme për pjesën shpirtërore të njerëzit. Po, shiferen, sipas gjitha ulumtimeve, gjuha shqipe është folur qysh para dokumenteve të para të shkruara të gjuhës shqipe, të cilat ju i keni mësuar në shkollë dhe i dini që fillojnë me formulën e pagëzimit. Po pastaj me veprën e parë botuar të mesharit të Gjon Buzukut 1555, formula e pagëzimit 1462, do të thënë që janë dokumente të shkruara. Por, sipas gjitha ulumtimeve që kanë bërë shumë ulumtues të gjuhës shqipe, shkencëtarë të gjuhës shqipe, sepse gjuha është një shkencë e cila zhvillohet edhe më tutje, do të thënë ajo asnjëherë nuk ndalet së zhvilluari dhe asnjëherë nuk ndalet së ulumtuari. Shkencëtare që merren me studimin e gjuhës, gjithkohës punojnë në zbulimin, ndoshta dhe të fjalëve të reja, por edhe ne duhet punojmë gjithmonë në ruajtjen e gjuhës shqipe. Sido që të jetë, domethënë sado që dalin fjalë të reja, ne nuk duhet të hikim me atyre rregullave të zhvillimit të gjuhës standarde shqipe, që është definitivisht apo që në popull e quajmë gjuhë letrare shqipe. Dhe edhe pse gjuha shqipe është folur shumë më herët dhe është dihet botërisht që gjuha shqipe ka priardhën nga ilirishtja e vjetër, ajo ka mbetë shkruar që nga formula e pagëzimit që janë dokumente dhe dëshmi të para. Por më vonë ajo ka filluar me letërsinë e vjetër, ndoshta po bëj një ndarje pak sipas periudhave. Ka filluar me letërsinë
e vjetër, më pasaj me letërsinë e betë gjinjeve, fillon me humanizmin edhe renesansën me Marin Barletin dhe historinë e Skënderbeut, po kemi pasaj realizmin në letërsinë shqipe, romantizmin, realizmin, dhe vim deri tek letërsia moderne, që edhe sot e kësaj dite ne mësojmë si letërsi moderne, ku i kemi të përfshirë normalisht kuptohet ato shkrimtarët më të njohur, ku në letërsinë moderne bëjnë pjesë edhe letërsitë e kohës që tani krijojnë dhe shkruajnë në gjuhën shqipe. Ajo që për mua, për shembull, në letërsi gjithmonë lem përshtypje ndoshta më shumë edhe tek nxënësit, mund të them lirisht që është letërsia e rilindjes kombëtare, sepse aty kemi në fakt shkrimtarët më të njohur të letërsisë shqipe. Një Nain Frashëri, një Migjen, një Fanol, një Gjergj Fisht, do të thënë një Ismail Kadare të modernës, janë autorë ose shkrimtarë të cilët në çdo kohë që lexojnë ato janë të përshtatshëm për t'i lexuar dhe është për çudi dhe unë shpesh e analizoj edhe me nxënësit e mi. Si është e mundur, do të thënë, një kohë Migjeni të përshtatet edhe ditëve të sotme? Është për të analizuar, do të thënë, nëse bëjmë një analizë filozofike, sepse jeta e shkrimtarit, unë gjithmonë e lidhë jetën e shkrimtarit me veprën. Vepra e shkrimtarit flet shumë për jetën e tij. Këto janë gjërat që ndërlidhen njëra me tjetrën. Një autor shkruan në kohën e tij për problemet e kohës së tij. Në fakt na e paraqet kohën e tij, po është për çudi se një Fanol i cili ka krijuar dhe punuar në Amerikë, edhe sot e kësaj dite kur e lexon vepëtarin e tij është i njohur dhe ne i dim shumë mirë veprat e tij, të cilat edhe ju i mësoni në shkollë, po edhe shumë autor i kanë përpunuar, i kanë bërë kritikë veprave të tij dhe janë të përshtatshme edhe në ditët e sotme. Nëse Fanoli në atë kohë flet për një qeveri demokratike të kohës së tij, ne ende flasim ndoshta për një qeveri demokratike të cilën sot pothuajse ende nuk e kemi. Domethënë, lidhen shumë interesant se letërsia në përgjithësi, po dhe gjuha, edhe letërsia i përshtatet kohërave të cilat ne punojmë, veprojmë dhe jetojmë. Po, është interesante. Domethënë, shumë ju përshtatet dhe ndoshta jo secili, po çdo autor mund ta gjejmë edhe në ditët e sotme me ndonjë segment. Për shembull, një Nain Frashër, i cili tek Bagti e Buqësi s'ka më mirë se ai që e përshkruan Shqipërinë me Bagtinë e Buqësinë. Do të thënë, jo vetëm që e përshkruan, normalisht ai është romantik dhe e përshkruan ashtu si çdo Nain ta shope, edhe pse Shqipëria në atë kohë s'ka qenë ashtu, por për një njeri i cili jeton largat dheut vetë, për një gurbeçar edhe në ditët e sotme, vendlindja duket pashtu. Pashtu duket e bukur, se po mos ju duket e bukur, ato nuk do vinin për çdo vit, ndoshta dy herë në vit, për të vizituar njerëzit e vet, për të parë vendlindjen e tyre, për të çmall me vendlindjen e tyre. Pa ato njëkohësisht edhe kontribojnë për vendlinjën e tyre duke ardhë dhe duke na vizituar neve këtu. Dhe ne çdo herë duhet të jemi falënderues ndaj dhe gurbeçarëve tonë. Dhe ne jo rastësisht shumë shkrimtar flasim për problemin e kurbetit, i cili ka qenë, është dhe do të jetë edhe në të ardhmen. Prandaj po e them që është një segment çdo kohë që me një segment përputhet me kohën e tanishme. Mendoj se është kështu ndoshta dhe ju do pajtoheni. Jo, absolutisht, jo, është e tillë, është e njëjtë, po ashtu që kur të lexojmë edhe libra do të thotë ju përmendet edhe periudhat e letërsisë. E zhvillimit të letërsisë edhe asaj botërore. Po. Kur të flasim për librat e Balzacut, kur flasim për librat, do thotë prej periudhës së klasicizmit, renesancës dhe kështu me radhë, do thotë edhe sot e madhet korrespondojmë pak a shumë me gjëra të njëjta dhe shef një realitet po i njëjti që është sikur sot. Definitivisht, shepe, këtë duhet të bëjmë ndoshta një ndërlidhje se letërsia shqipe është e lidhur shumë me letërsinë botërore, jo rastësisht, sepse nëse themi që humanizmi, të themi, u paraqit sparet në Itali e pastaj në Francë, në vende të tjera, pastaj erdhi më vonë në Shqipëri. Pse? Sepse intelektualet shqiptarë ose shkrimtarët e tonë të cilët u shkolluan në vendet e jashtme e sollën po atë humanizëm edhe në Shqipëri. Dhe pasaj Marin Barleti si përfaqësues i humanizmit i cili shkruan për
jetën dhe të bëmat e Skënderbeut, domethënë veprën e tij kryesore, e cila edhe sot e kësaj dite shërben si vepër bazë për të mësuar diçka më shumë për Skënderbeun. Domethënë çdo herë letërsia u zhvillua ose fillet e një drejtimi letrar humorë në shtetet evropiane dhe botërore, dhe pastaj intelektualët ton, shkrimtarët ton që u shkolluan dhe u zhvilluan atje I solën në Shqipëri dhe në vendet e Ballkanit normal dhe në trojet tona ku ne jetojmë dhe punojmë. Dhe prandaj kjo është ndërlidhur se ne shpeshherë lexojmë një vepër të një autori, të themi Shakespeare-in, a? Po. Edhe kur e shef kemi ngjeshmëri edhe me veprat e autorëve ton, ose të themi me ndonjë cilin do qoftë autor botëror dhe me autor ndarja e periudhave letrare, do thotë kanë karakteristikat e njëjta që I kanë shkruar të gjitha shkrimtarët, ato edhe ato botërorë dhe ato shqiptar. Pikërisht nga kjo që intelektualët tonë shqiptar duke lexuar, se shpeshherë shumë autor duke lexuar veprat e shkrimtarëve të mëdhej botëror motivohen dhe marrin inspirim për të shkruar veprat e veta, të cilat edhe I gjejmë në përditshmërinë tonë, domethënë duke përshkruar përditshmërinë tonë. Po tani këtu mund ta përmendim në letërsinë botërore, për shembull ta përmendim autorin tonë shumë njohur, Ismail Kadaren, I cili si ju si zanë se kemi mësuar dhe e dini se ai punoi, krijoi në kohën e komunizmit më të vështirë në Shqipëri. Por në kohë kur ai e vërejti se veç më po I vjen rreziku nga pushteti I atëhershëm shqiptar, me ndihmën e ambasadës franceze, ai arriti që të largohet nga Shqipëria në fakt edhe të shpëtojë nga një diktaturë e atëhershme. Por tani ajo që e karakterizon letërsinë e Ismail Kadares është sepse ai, edhe pse tani jeton dhe krijon e punon në Francë, asnjëherë nuk iki nga traditë, nga ajo letërsia tradicionale shqiptare. Dhe të themi nëse e marrim veprën e tij kush e solli Dorentinën apo? Po. Kush e solli Dorentinën, temën të cilën ai e shjellon në atë vepër e ka mitologjinë shqiptare. Absolutisht. Dhe tash pa ju fut me analizu veprën, domethënë I futemi në një analizë që ai ju përmbajt mitologjisë shqiptare. Po të themi tek vepra gjenerali ushtrisë dekur që janë vepra më të njohura, domethënë edhe ta në atë kohë që I ka shkruar, sepse po të futemi në këtë modernën, atë mund të flasim diçka tjetër. Pa. Por edhe tek gjenerali ushtrisë dekur, krahas asaj që gjenerali ushtrisë dekur italian erdhi ti marrë ishtrat e ushtrisë italiane, ai në fakt kur erdhi në Shqipëri hasi në një mikpritje shumë të madhe shqiptare. Për Ismail Kaderin për asaj jetën asaj vepre ai e përshkruaj ti Shqipërinë dhe shqiptarët, jetën e tyre, mikpritjen e tyre, dasmat e tyre, domethënë përshkruaj, sepse gjenerali kur erdhi së pari në Shqipëri ai mendoi se si një gjeneral I një ushtrie që ka okupuar Shqipërinë, ai ku me disa keq do të kalojë në Shqipëri. Por në fakt ai çfarë bëri? Ai kur para se kur përfundoi misionin e tij, ai erdhi në përfundim se shqiptarët janë njerëz shumë mikprit, edhe në fakt ai u vërtetu me ata sepse ashtu edhe kaloi. Dhe kjo në fakt shumë shkrimtarë ton I bën të pavdekshëm sepse ato ditën të mbajnë atë që është tradicionale shqiptare. Do të thonë të mbajnë në traditën, në priarjen e tyre dhe këto vepra sot e kësaj dite mbetën të pavdekshme. Sepse në fakt ne mbesim të pavdekshëm vetëm nëpërmjet veprave. Absolutisht. Njeriu mund të shkojë të mos ekzistojë, por veprat e tyre mbesin. E kemi tani. Kjo është ajo çështja e famës. Po, po. Tani kemi më të freskët. Jam në janar, mendoj që nëse nuk gaboj me 3 janar ndroi jetë edhe shkrimtari I njohur Dritora Agolli, por një poezi të Dritora Agollit në çdo kohë që e lexon ajo shumë e këndshme. Absolutisht. Do të thënë se si e ka ndërtuar poezinë me të vërtetë rrëmben dhe që krijon një raport shumë të afërt me lexuesin dhe shkrimtarin. Sepse kur e lexon një vepër, qoftë ajo poezi, qoftë roman, qoftë çfarë do veprë një autori, nëpërmjet veprës ti krijon afërsi me autorin. Ajo është ajo pasuria e një vepre letrare, sepse nëpërmjet veprës e njeh edhe autorin dhe krijon afërsinë. Dhe ajo është mjeshtria e një autori që të krijojë sa më shumë afërsi me lexuesin. Absolutisht. Pajtohem me çdo gjë që konstatuat. Jo, pse më ke profesoresh, a? Absolutisht. Po, po jap atë këndvështrimin tim. Atëherë, do thotë pasi që letërsia ka të bëjë me letrat, do thotë kitë kjo fushë veprimi I letrarëve tonë kanë të bëjë me letrat,
Atëherë pse duhet të lexojmë një libër? Pse duhet të lexojmë një libër? Një libër të caktuar apo cilën do libër? Cilën do libër? Për shembull ato më shumë ato që ka të bëjë me ato letërsinë artistike, pak më tepër, siç e përmendet edhe më herët. Po mendoj se unë një pjesë të atyre dhe i ceka eren. Për shembull e përmenda poezinë pak ti e bujqësia. Kur e merë të lexosh librin e Nain Frashërit, Lullet e Verës, aty gjeni jo vetëm autori që shkruan bukurinë e Shqipërisë, pa i përshkruan bukurinë e Vashës, përshkruan dashurinë. Dashurinë për Vashën, dashurinë për Kombin, dashurinë për Athleun. Dhe është diçka shumë e mirë që në veprat më të reja, kur lexuesi shkon për shembull në një panajër të librit dhe e merr me lexuar një vepër, fatmirësisht tani autorët e ri po e bëjnë pothuajse një përmbledhje të shkurtër, unë e kam vërejtur të shumë libra, një përmbledhje të shkurtër të librit që ta jep një pasqyrë se për çka bëhet fjalë në libër. Dhe shpesh herë unë edhe nxënësve ju them, merrni këtë libër dhe lexoni pjesën hyrëse, besoj se do jeni kurioztar të vazhdoni ta lexoni. Apo ndoshta ndonjëherë ju them, këtë libër ju kisha preferuar ta lexoni sepse i ka këto gjëra që i përmend. Edhe zakonisht trit kanë dëshirë të lexojnë vepra dashurie ose romane, dashurie, po. Vepra romantike. Po. Sepse normalisht na bën të ndihemi mirë dhe kur ju jap pak diçka nga libri, një përmbajtje shumë të shkurtë, atëherë ato bëhen kurioz që ta zbulojnë dhe e shoh që atë libër nxitet më tepër e lexojnë. Absolutisht. Dhe është më tërheqës. Po, është më tërheqës sepse din diçka për librin, i kam dhënë pak, si më thënë, pak elemente njohëse për të. Dhe nxënësi është më kurioz të lexoj. Unë këtu kisha thënë që kultura e të lexuarit ndërtohet. Atë kulturë të lexuarit duhet ta ndërtojmë që nga fëmijëria. Unë shpeshherë ndoshta po e përsëris, po edhe me nxënësit e rënë ju them shpeshherë, a mbani mend që prindët e juve ju kanë treguar ndonjëherë për rralla? Po, absolutisht. Po, disa prej nxënësve thonë po. Po nuk ka më mirë se sa fëmijën e vogël ta vesh në gjumë duke ja tregu një përradhë. Nëna ime të themi, kur unë kam qenë fëmijë, si tani e kujtoj, ajo tani më nuk është në mesin tonë, por si tani më kujtohet që çdo herë kur në ka vu në gjumë na ka tregu përradhë. Dhe unë ndoshta edhe sot e kësaj dite i mbaj ndërmend një pjesë të asaj përradhe. Do të thënë, tregimi i përradhave tek fëmijët e zhvillon imagjinatën e fëmijëve. Dhe kështu fillon rruga. Më pas, kur ai fillon të mësoje, të lexojë në shkollë, mëson shkrim leximin, atëherë mirë është me fillu me një libër të vogël me anë fëmijës me lexu. Një libër me pak fletë, që ai mos frigohet kur e shef librin. Se me thonë, au, sa qenë ka e tash kjo libër, po kur e lexoj unë? Të ka ndodhë kjo të një? Së kujti ka ndodhë, edhe mua më ka ndodhë. Dhe, kur e shef fëmija libri mos frigohet, po e me një libër, fillon me librat me fotografi. Po pastaj fillon me pak libra me ndonjë përrall. Në fillim ja lexon prindi, po pastaj kur filloi të lexojë ai fillon ti lexoj vetë. Dhe kështu duke ja zmadhu volumin e librit, pa i shkon edhe vetë, duke u rrit fëmia. Dhe ai kur fillon një traditë të lexuarit, ka të kesh i bindur se nuk do ta lejë leximin. Leximi shpesh herë, unë duhet ta them këtë. Leximi shpesh herë është një terapi psiqike për ta ndihmuar njeriu për të kaluar problemet. Se nëse ndoshta mbrena ditës ke pasur një ditë të lodhshme, ke pasur një ditë me ndoshta edhe me probleme, mund të themi, kur e merr e lexon një libër që të pëlqen, ai në moment të relakson dhe ndjen shumë mirë. Po duke e lexuar librin dhe pushon, edhe fizikisht, edhe psikikisht. Sepse librin mund ta lexosh në çfarëdo forme që të duash. Po deshe ulur në karrik, po deshe në tavolinë, po deshe shtrihesh, pushon dhe e lexon një libër. Prandaj është libri për mua është relaksuesi më i madh që mund të ekzistojë. Unë për veten time kam pas një periudhë që në jetë normal, ndonjëherë kemi periudha të tilla që unë nuk kam mund të flej pa lexuar një pjesë librit. Në atë mënyrë unë kam të i kalu diçka që e kam pas në jetën time, për shembull kam kaluar një tragjedi familjare apo diçka tjetër dhe libri ka qenë ndihmësi më i madh për mua. Dhe prandaj librin them që është pjesë e jetës time dhe besoj që do mbetet edhe më tutje. Dhe prandaj edhe këtë e thash që libri duhet lexuar për të zbuluar diçka. Dhe kur e lexojmë një libër ne zbulojmë jo diçka, po zbulojmë shumë diçka. Nëpërmjet librit ne zbulojmë botën. Jo botën në përgjithësi, sepse bota është pakufishme,
mund të themi për ta zbulu, se ajo e ka fëfirën e vetë, por zbulojmë botën në atë globusin botëror, zbulojmë shumë çka. Prandaj, ne duhet që në përmjet librit të pëndojmë, është një dritare e hapur definitivisht ka zbulimi botës. Çdo libër I lexuar është një pasuri, por ajo që dua ta shtoj, se në përmjet leximit të librave, ne ndërtojmë gjuhën standarde shqipe. Vetëm në përmjet leximit ne përmirësojmë edhe ortografin, edhe përmirësojmë edhe oratorin të shprehurit dhe oratorin definitivisht, sepse në libër, librat janë të lektoruara, janë të korrigjuara, në libër mund të ketë ndonjë gabim, po jo edhe shumë gabime. Dhe duke lexuar libra, ne pasurojmë gjuhën në përgjithësi. Vetëm në përmjet leximit ne pasurojmë gjuhën, zhvillojmë inteligencën tonë, zhvillojmë memorien tonë, të mbajturit mend, po edhe njohim botën në përgjithësi. Absolutisht, bëjton, sa më bëni të ndihem shumë mirë, sidomos të diskutimi rreth libra dhe letërsisë. Shumë falënderit për këtë ndjesi që për na dhuroni. Atëre, shikuesi, çfarë libra i sugjeroni të lexojnë më tepër? Për ka aspekti I letërsisë, më artistike, sepse këto ajo që cila mendoni se ju rinia më shumë tërhiqet nga ato libra, nga cila fushë librave, për shembull, o filozofik, romantik, ne ilustroni pak këto. E tash kështu erën, un kisha thënë që ndoshta prap do ndërlidhem me pjesën e parë që e thash, tani që e thash, domethënë unë ju preferoj nxënësve të mi dhe praktikoj në atë mënyrë që autorët cilët I mësojnë një vepër të tyre ta lexojnë. Dhe asnjëherë në gjatë punës time me nxënësit nuk e kam praktikuar që të them lexoni këtë lektyrë për shembull që ndoshta që s'ka të bëjë lidhje edhe me lexojnë ndonjë lektyrë me gjendje të lirë të nxënësve. Por më tepër I detyroj që të lexojnë lektyrat ato vepra që I punojnë në shkollë. Dhe atë që desha të them nuk I detyroj që lexoni librin edhe ma përshkruani në fletore, jo. Unë nuk kërkoj ashtu. Domethënë nga praktika dhe me nxënësit të cilët ndoshta edhe ti bashkëpunon. Unë veprat të cilat I lexoj nxënësit I përpunoj në klasë. Kërkoj mendimet e tyre, kërkoj të më japin si e kanë kuptuar ato dhe të japin mendimin kritik të tyre. Sepse çdo shpjegim I një vepre me nxënësit në klasë është për çudi më jep mendime të ndryshme. Bile mua më pasuron dhe njerë, që unë ndoshta nuk e kam pa në atë segment, po në zënsi ka arrit që ta shofe, sidomos në zënsi të cilët lexojnë. E tashi, leximi I librave duhet përshtatet edhe me moshën, për shembol. Një nxënës si moshës rinore, të moshës suaj, mund të lexojë edhe një roman nga shurie, po mund të lexojë diçka beletristik, të më thonë, vepra akcione, ku diun, sepse kanë bëjnë edhe me filmat, po. Që ju ndoshta I shiqonin në përditshmëri, po lexojnë edhe veprat filozofike. Veprat filozofike pak janë sa më të vështira për t'i kapur, për shembull. Po. Se ja, për shembull, kemi një roman, Anton Pashku, romani Oh. Dhe unë ja u kam dhënë që ta lexojnë nxënësit. Dhe shumë herë kanë lexu, ka disa vepra që nxënësit reagojnë kështu. Po profesoresh unë e lexova, po disi sikur nuk ke kapa, po është pak sa më I vështirë për ta kapur se është kalon në një bën një analist të atill që nuk ta në një rjell, nuk ke personazhe të analizosh, nuk ke një ngjarje të pashkëputur, po ke disa ngjarje të kapura nga disa aspekte. Dhe nxënësit nuk e kapin. Domethënë, prandaj tham, duhet të përshtatet moshës. E tashi, çfarë preferojnë të lexojnë të rinjtë? Tash në letërsinë moderne kemi vepra të llojeve të ndryshme që ju përshtaten edhe brezave të reja, që thash edhe pak më herë që kanë ndoshta një hyrje që ju jep një udhëzim se çfarë për çfarë libri bëhet fjalë dhe ato mund t'i lexojnë. Tash dikush don t'i lexojë për shembull ndoshta do të lexoj diçka për natyrën, do të lexoj diçka për dinë, do të lexoj diçka për historinë e kaluarës. Po çdo libër I lexuar nuk është kohë e humbur, është vetëm fitim për lexuesin. Sipas juve që e thatë, ju paka shumë i sugjeroni nxënësit të lexojnë krye veprat e autorëve shqiptarë që I mësojnë. Definitivisht, po edhe ato botërorë. Po edhe ato botërorë. Sepse, shef, e tham dhe pak më herët, lidhet drejti, ajo
Drejtimi letrar, themi, apo periudat e letërsis lidhen me letërsin botërore dhe atë shqipe. Dhe atë shqipe. Po kryse e shumbull, i ndëgjojmë të rinjt, ne do të jemi në kornizën e vendit ku në rajonin ton, nuk i preferojnë atë shumë letërsin shqiptare. A thu pse? Po, unë mendoj që lezojnë pak. Pak lezojnë. Pak edhe shumë pak. Nuk them që mua më vjen keq, po nuk po du të përmendi, po nëse në një klas, për shembull ku ke ndoshta 10 apo 15 nxënës të shkëlqyshëm dhe prej atyre vetëm 4-5 lexojnë, ajo nuk është lexim. Prandaj ju edhe vetë keni pas rastin se unë e di që ju merreni me leximin e librave dhe e shihni atë grupin cilët më tepër lexojnë. Dhe një nxënës i cili lexon do e vëreni, sa nuk ka vështirësi të shprehurit. Ai nuk ka vështirësi për të shoqëruar, sepse ka thyca bariera duke lexuar libra. Dhe prandaj po them, çdo leximi një libri është njohje e një njeriu, e një autori, e një bote tjetër, që na jep neve mundësinë që ta njohim edhe veten më shumë, se në jetën tonë është shumë e rëndësishme me njohë të veten. Dhe sa më shumë që lexon e njeh sa më shumë veten tënde, po i njeh edhe të tjerët përreth. Dhe kur vjen një periudhë kur ti vetë e shef veten tënde se ku gjendesh, është shumë mira, do të ndjehesh shumë mirë sepse do kesh raste si i ri, po flas tani me ty, po i drejtohem edhe tri veqirëse, do keni rastin që të takoheni, nuk e dini ku do ju dërgoj jeta. Se ju tani e keni në një mënyrë botën e keni në dorë. E keni teknologjia aq shumë e zhvilluar, aq shumë ka shku për para, se që nëse ne në kohën tonë kemi pas, nuk e kemi ditë çfarë është interneti, ju keni mundësi që nëpërmjet internetit të aplikoni, studioni jashtë, edhe të shkoni bile. Dhe gjuha, komunikimi është mjeti, në faktikisht gjuha është mjeti kryesor për komunikim me botën. Dhe ju tani keni rastin që të njihni edhe më shumë gjuhë, njihni anglishtën, gjermanishtën, frëngjishtën, dhe t'jeni të bindur se sa gjuhë njihni, për aq njerëz të vleni. Nëse e di anglishtën, ti je njësoj barabartë me një anglez. Nëse e di gjermanishtën, je sikur edhe një gjerman. Nëse e di themi cilën do gjuhë tjetër frëngjishtën, ti vlen edhe sa një francez. Dhe këtu do ta përkujtoj shkrimtarin shumë të njohur Fanstilian Nolin, i cili ka qenë edhe një ambasador për letërsinë shqiptare dhe për përfaqësues shumë i njohur në botë për shqiptarët, ka shkuar me një koktej në Amerikë gjatë punës së tij, edhe ai me cilin do mysafir që është takuar ka folur në gjuhën e tij, sepse e dim që Noli ka qenë poliglot, ka njoft mbi 13 gjuhë. Edhe më në fund njerëzit janë pyetur, ka thonë, "Po kush është ky njeri? Kush je ti?" Thotë, "Un jam shqiptar." Por mundësia e ti për të njohur gjithë ato gjuhë e ka bërë që ajtë komunikojë me gjithë. Gjuha është një vlerë shumë e rëndësishme që njerëzit ndoshta pak përja dinë rëndësinë. Bile në kodë cilë në ditët e sot me kur po flitët shumë për gjuhën, unë nga njerë them, po sa të vegjil janë njerëzit. Si mund të refuzosh apo të mos e pranosh një gjuhë tjetër? Një njeri që nuk e pranon gjuhën tjetër, ajo është për mua i vogël. Sepse, po nuk e pranove të gjuhën e dikujt, nuk e pranove, nuk tentove s'paku të pranosh një gjuhë tjetër, ti je më i varfër në kulturë, në gjithçka. Sepse ti nuk e njeh, po nuk ja njeh gjuhën, nuk ja njeh kulturën, nuk ja njeh traditën, nuk ja njeh të kaluarën, historinë. Prandaj është vështirë për ta pranuar. Ne në fakt kemi paradigjime nga e panjohura, jo nga ajo që e njohim. E ne si shqiptar e kemi shumë përparësi, jo që këtë po e them pse po e lavdrojmë ne vetëm, po në fakt banë edhe me lavdru kur ka nevoj. Po ne si shqiptar kemi shumë përparësi dhe jemi shumë të pasur, sepse ne mundohemi që ta njohim tjetrin, ajo është pasuria më e madhe, sepse ti kur e njeh tjetrin më pak i frikohesh. Ti kur e njeh tjetrin je më i madh se ai. Ti kur e njeh tjetrin je më i pasur se ai. Kjo duhet na ndihmoj gjithve që ne të njohim sa më shumë gjuhë, sa më shumë kultura, sa më shumë libra të lexojmë, sepse na bën neve më të pasur. Dhe kur je më i pasur nuk ke problem ti. Absolutisht. Gjuha është elementi kryesor për komunikim mes njerëzve. Dhe ne jo rastësisht jemi në parë fillim me komunikimin. Dhe për ta njohë tjetrin neve na duhet definitivisht gjuhën dhe komunikimin mes vetë. E cila vetëm për i librave mund të pastorohet. Po pa tjetër. Po tani ju keni mundësi për të mësua dhe gjuhën e përmjet internetit.
keni mundësi për të mësu edhe gjuhë të tjera, edhe për të lexuar nëpërmjet internetit. Mirë po, një gjë që nuk duhet asnjëherë të harroni dhe ta lëni anës, kënaqësin që ta jep libri që e keni dorë për ta lexuar, nuk ta jep askush tjetër. Definitivisht libri ta jep kënaqësinë e trefisht, të relakson psikikisht, të jep dituri, edhe të pushon. Në çfarë kohë preferoni ju më shumë për të lexoni? E, ju them sinqerisht, unë më tepër lexoj natën. No. Para se shtrihem për të pushu, edhe atëherë marr librat për të lexuar, sepse atëherë jam thjesht ndjej nevojë që atëherë kam nevojë të ndoshta ti zbraz bateritë e lodhjes dhe ti mbushi me lexim. Dhe është interesant sepse unë edhe kur kam studiuar, gjithmonë kam mësuar natën. Për mua nata ka qenë ajo e cila ka frymzuar më tepër për të punuar, ne gjithmonë kam mësuar pas orës 11. 12, 1, 2, 3, ka ndoshtë të thoi se nata është pjesa e shkencës. Po shqipë, ndoshta, edhe është pjesa e shkencës, po ndoshta, unë kam studiuar me korespondencë, normalisht gjatë studimit kam qenë edhe nënë, edhe grua, dhe kam pas obligime, gjatë ditës nuk kam pas shumë të kohë të kapën për libri, pak më pak, por gjatë natës, kur i kam kry obligime tjera, atër kam qenë me lirë, ti përkushtojmë vetëm librit. Po ajo që më ka ndihmuar gjithmonë që unë mos i largojmë librit asnjëherë, ka qenë se unë librat gjithmonë i kam bajtë në tavolinë. Që mos i largojmë se i kam pa, apo duhet ta lexoj edhe pa tjetër. I kam rënit dikon, ose në një vitrinë timën aty në dhomë, kanë e gjithmonë të radhitura librat, edhe e kam lexu një, e kam lërgu, e kam marrë tjetër kështu kur kam studiu, kam vepru. Dhe mendoj se kishë një praktikë shumë e mirë për të rritë që studiojnë, që ta praktikoj këtë. Asë njerë mos i meni mishtim rena, mos me i pa në fijak. Se kur i shep, kur i ke dikon të mbyllëra në një sirtar, nuk të shkon menja me i pa. Për ndryshe, kur i ke afër, i ke parasyve, gjithmonë do të tërheqin që të lexosh. Cilët janë shkrimtarët juve që ju pëlqejnë më së shumti? Cilës periudhë? Në i ndani pak shkrimtarët? Pak më shumë të flasim vetë për shkrimtarët? Unë krejtë të bajta rëtë letërsisë. Po shif, unë ndoshta... Po do të thotë që ato vetë ato shkrimtarë, ato ka të bëj me librin, kështu që... Kështu e në të rrenë. Më të për cilë është mirë që ato shkrimtarë të mos i shkrim nga dora. Po kështu e në, me që se unë gjdo vetë normalisht ndrojnë edhe vitet cila vi ju japësim, do njerë kam vitet e para, do njerë 2-3-4 të kështu me ra. Unë zakonisht i përmenda ato më shumë që i preferoj, ja, pasi që i përmenda edhe i preferoj, po ndërsa më së përsëritem. Po kryesisht ju them nxënësve, ju them asnjëherë mos lëni pa i lexuar rilindasit. Sepse për mua rilindasit janë frymëzuesit më të mëdhej për të rujt thjesht dashurin ndaj atdheut, për të rujt dashurin ndaj gjuhës, ndaj shkrimit, sepse ne sa do që t'jemi, mundemi me shku edhe në skajt të botës, po nëse ke lindë shqiptar, ne du të stesim se shqiptar. Nuk du të lejojmë që t'asimilojmi. Kjo vlenë edhe për ato që jetojnë largat dhejot, kjo vlenë edhe për gurbeqarët, sepse rilindasit janë ato të cilët e kanë mbjellë në mendje tona, dhe më thënë, gjuhë shqipe, patriotizmi shqiptar, kanë mbjellë dashurin ndaj atdhejut dhe ne nuk duhet në mënyrë më të mirë të bëjmë të shprehur në vargje. Po, definitivisht të shprehur në vargje, po normalisht që ne ajo fillon me periudha mësimi letërsisë, po çdo periudhë ka rëndësinë e vet. E në modernën, për shembull letërsinë moderne, poezinë moderne e gjen kënaqësinë shpirtërore. Ajo të plotëson ty si personalitet. Po asnjëherë nuk duhet të ikim nga rrënjët tona, sepse ne sidoqoftë kemi gjuhën, kemi në fakt ajo që na karakterizon, një kom, një gjuhë, një flamur, cilat asnjëherë nuk duhet të lëmojmë. Fajton të thjesht. Ti ke një knjigë që keni lexuar, dhe na flisni pak për përmbajtjen e subjektit. Ha. Shipe, unë kohë pas kohë për momentin, të them drejtën, kam filluar ta lexoj një libër sociologjia e arsimit. Të cilën e ka botuar kunati im, për momentin është dekan në fakultetin pedagogjik, Emil Sulejmani, dhe normalisht kur dalin botimet e reja kam qef të filloj të lexoj, ku në fakt në përgjithësi flitet për sociologjinë e arsimit, problemet e trive, zhvillimi teknologjisë sa ndikon në arsim, do të thënë ajo është në përgjithësi për mbajtja, është libër për shkollat e larta, për fakultet pedagogjik,
Por momentalisht, me që se jam, i kam maturantët, si vjet, jam duke i kontroluar detyrat projektuset maturantëve, dhe pikrisht dje, sa më duke të kisha, po, këtë romani që e përmenda romanin Ok, edhe ta Anton Pashkut, fillova ta lexoj, pastaj e kisha edhe disa të tjera, po unë duke i kontrollu edhe njëherë sikur i përsëris veprat. Edhe thjesht ndjehem mirë sepse ndjen një farë rifreskimi disa veprave sepse nxënësit i marrin veprat edhe të vitit të parë. E mbani mend librin e parë që ke lexuar? O jo. Ju them sigurisht, ku ndoshta dhe i maj mend kanë qenë sigurisht prallat e vlezërve Grimm. Aha, se edhe në fillore, po, edhe në fillore mendoj që kanë qenë ato, se pastaj po të njëjtat, po thuaj se po të njëjtat pralla, vetëm në një të botuar në një model më të ri, jam kam lexu fëmijëve të mi, po tani kam fillu edhe nipave t'ja u lexoj. Shumë mirë nga gjeshja. Generata e tretë, po unë ju them sinqerisht edhe në shkollë fillore ku kam qenë, kam lexuar mjaft. Cilën romanet që moni ju, këtu që ju lëm bresa dhe dëshironi ta eri, lexoni shumë herë? Veçoni do një, kështu? Dëgjoj, mua... Se cilë libër ka magjien e vetë që po në banë, mirë po, dhe një libër që juve ju lëmë mas të për... Si autor nga letërsia botërore, mua më pëlqen shumë Gabriel Garcia Marquez. Pastaj vepër shumë e njohur e Ernest Hemingway, Plaku dhe Deti. Është një novelë e vogël që maturantët e njohin, po është një mesazh, jo një, po ka më shumë mesazhe që për të rritë shumë e rëndësishëm. Dhe unë kur e punoj në klasë, unë ja u preferoj që mos e leni pa e lexuar, sepse unë e pëlqej shumë Detin, unë personalisht. Deti më qetëson, më frymëzon, uji, ajo ngjyra e kaltërt e detit, natyra dhe lufta e plakut me detin dhe me peshkun e madh është një trekëndsh i cili na detyron ndoshta shumë për të menduar për qëllimet jetësore, luftën cilën e bëjmë për të arritur qëllimet e tona. Pastaj më pëlqen si libri ndoshta ja edhe është i fundit që e kam lexuar. Është Paulo Coelho, kjo është një roman më për të rritur, ju them sinqerisht. Paulo Coelho, romani 11 minuta. Aha, po, është një roman shumë romantik. Po, është pak sa erotik, por është ka mesazhe, po ka mesazhe të mira, që në fund përfundon mira. Po, por personazhi kryesor në vepër niset për një qëllim tjetër, mbaron dikun tjetër, duhet lexuar dhe kuptuar. Po, edhe vetë titulli është interesant. Po pastaj ka edhe shumë romane tjera, po edhe të autorëve shqiptarë, cilat ndoshta për momentin s'u kujton, po definitivisht ka romane edhe në modernën që mund të lexoj. Pasi që ju jeni një lexuese e mirë, kështu mund të them. Ju them sigurisht lexoj mirë. Po. A merreni edhe me shkrimin, a shkruani, sepse ato që lexojmë mendoj që kanë edhe pasion shkrimin. Shqipe, Ren, një periudhë, ndoshta shumë më herët, kam pas shkruar disa poezi, cilat asë njëherë nuk i kam botuar, po pastaj, ndoshta nga njëherë jeta po na imponon disa gjëra, thjesht, ndoshta na i thënë atë rrugën e qëllimeve tona, e drejtimeve tona, po, jo, nuk merëm, për momentin nuk merëm me shkrimi, sepse ti për në fillim e përmende, përveç që unë punoj si profesoresh për 25 vite e tepër, unë jam aktiviste në sektorin jo qeveritar, sidomos në shoqatat e grave, dhe gjithë jetën time kam punuar për ngritjen e vetes së grave, do të thënë, për emancipimin e tyre, për realizimin e të drejtave të tyre. Në fillim, qysh në fillimet e para, në 92, 95, vitet do të thënë 1992, kur është formuar lidhja kryesore shqiptare, ne kemi pas një vizion se si ta motivojmë femrën që të shkollohet. Po, unë jam shumë e lumtur dhe asë një herë nuk jam penduar për aktivitetet e mija që i kam bë me gratë, me vajzët e reja, sepse di që kam kontribuar për diçka të mirë. Në e mirë që jeni atë shumë energjike dhe atë shumë e doni të mazim, po, dhe jam munduar gjithmonë që t'i ndihmoj të rritë, dhe më thanë, fillimet e tona kanë qenë ashtu,
në një kohë kur asdesh ti motivosh trejat, sidomos vajzat për të shku në shkollë, po dhe djemë pëse jo. Tani, sinqerisht, jam shumë e lumtur që unë kemi dhëna, jo vetëm unë, po ka dhëna, që në universitetet e tona kemi baraz, sa femra, aq edhe meshkuj. Kjo është një arritje. Kjo është një arritje shumë e mirë, po pastaj është punuar shumë në ngritjen e vetëdijes e njerëzve, ndoshta në tejkalimin e disa traditave tona shumë vjetra, se dikur nëse ka qenë që djali duhet shkollote vajza jo, tani ka ndryshu ajo mënyrë e perceptimit të gjërave, tani bile, unë edhe vajzave në shkollë ju them se vajza bile edhe më shumë duhet shkollohet, sepse vajza nuk mund të apunoje si cilën punë që mund të apunoje edhe një mashkull. Kështu që është shumë e rëndësishme shkollimi, pavarësimi i femrës, sepse një femër e edukuar, e shkolluar, rrit gjenerata të reja të edukuara, të shkolluara, dhe një nën e shkolluar definitivisht jep edhe fëmijë më të ngritur, më të edukuar, më të shkolluar, dhe kjo na ndihmon gjithëve si shoqëri për të ngritur edhe më shumë. Prandaj unë gjithmonë kisha preferuar bile gjithmonë preferoj një shoqëri të barabartë sa i përket atij drejtimit, po dhe shkollimit, po dhe punësimit, sepse një shoqëri e cila bazohet në dy shtylla është më e fortë, edhe mashkulli edhe femra. Sepse një shtyllë është me dobë rrezohet më lehtë. Absolutisht. Prandaj edhe dy partnerë të ardhshëm, të cilët janë të shkolluar, janë të pusuar të dytë, duhet ta ndihmojnë njëri tjetrin për ta ngritë bashkërisht edhe familjen edhe shoqërinë. Atëherë para përfundimit të misionit, kisha pas dëshirë që të shikuesit të nderuar t'ia jepni një mesazh për librat. Një mesazh rinis rreth për librin. Po, unë mendoj se thash mjaft për librin. Por prap mesazhi i fundit do të kishte qenë lexoni libra, shoqërohuni me librin, libri le të jetë shoku i gjithë juaj, sepse libri është dritare e hapur ka bota. Prandaj shfrytëzoni, shiqoni në atë dritare se do të mësoni gjëra shumë të mira nga. Shumë faleminderit zonja Sulejmani dhe ti që na mbushët këtë emision aq me ngrohtësi dhe kaq fjalë të bukura të letërsisë të librave. Faleminderit shumë e rend, edhe unë kisha kënaqësi të flas për letërsinë, të flas për rinin, sepse ajo më bën mjep energji pozitive. Faleminderit edhe nga ju që më keni bërë ftesë. Besoj që është kjo një kontribut i vogël i imi për juve, po unë do jem e gatshme çdo herë që ka nevojë dhe që ka mundësi të kontriboj për krajin tuaj, sepse ju jeni armëria e popullit. Prandaj ju dëshiroj shumë suksese në arritjen e qëllimeve tuaja. Shumë faleminderit. Atëherë të shikojmë të nderuar, me kaq përfundojmë emisionin ton, do të shihemi në emisionet e radhës, në edicionet e dyta. Faleminderit, mirëpafshim. Ana ka po votë, beçoj?